Alexander Seferin, president of UEFA, vjen sot në Tiranë me 6 takoj Armand Dugën, president të Federatës Shqiptare të Futbollit dhe kryeministin e Tiranës, Rutin. Me ta besoj që do të diskutojë pozicionin e Federatës Shqiptare të Futbollit, Rutin. Do të ishte mirë që pas kaq vitesh me zonin Seferin diskutonim deri gjën ku është katandisur futbolli në Shqipëri dhe rolin e Federatës Shqiptare të Futbollit dhe të Armand Dugës në vetë par në këtë derëgjë. Por është çështje e tyre. Prezenca e zonit Seferin në Tiranë vlen shumë për të thënë vërtetën. E para mbi gjithë i referohet këtij vendimi. Të autoritetit konkurrencës, një institucion kushtetues dhe i pavarur funksional në këtë vend. Referuar vendimeve të Komisionit Evropian dhe natyrisht Gjykatës Evropiane të Drejtësisë, autoriteti konkurrencës e ka konsideruar vendarinë e Federatës Shqiptare të Futbollit një vendarinë me karakter ekonomik që duhet t'i nënshtrohet rregullave të konkurrencës dhe të transparencës. Çfarë zbulon hetimi i autoritetit konkurrencës dhe natyrisht ky vendim i autoritetit konkurrencës faktin që Armand Duka në cilësinë e presidentit Federatës Shqiptare të Futbollit, zotrusit të drejtave televizive të Superligës së Shqipërisë dhe Kupës së Shqipërisë dhe gjithë derivatave të tjera që burojnë nga këto drejta televizive i ka shitur këto të drejta televizive te kompania ku është pronar, ku është aksioner dhe ka interesa drejt për drejta fitimin. Tani do doja ta pyesja zonin Seferin, referuar këtij raporti të autoritetit shqiptare. Të pavarur, ndodh kund që presidenti një federate, antare të UEFA-s të shesi drejtat televizive te kompania e tij. Duhet ta pyes zotin Seferin, a ke ti kompani private dhe a të lejohet ty të shesësh drejtat televizive te kompania jote private? Sot, dje, po edhe sot, gazeta Tema ka sinë vëmëndje disa video, audio, ku Armand Duka shfaqet bashkë me aksionerët e tjerë të së njëjtës kompani ku është interesuar pa fund për shqitjen e drejtave televizive, është interesuar për biznesin e ti. Zoti Seferin, a doni më prova se Armand Duka është interesuar thjesht vetëm për biznesin e ti? A doni më prova që Armand Duka, një institucion publik të pavarur, e kombëtar, siç është Federata Shqiptare e Futbollit, europian, siç duhet të jetë, e ka katandisur një biznes personal të ti? A i sa edhe drejtat televizive të garave që zhvillon përfundojnë në biznesin e ti, ku është interesuar drejt për drejt vetëm e vetëm për fitimet.